Hola, minas. Et par ce vă să încercez, pofe. Păi, te mără! Ați vă par ce vă încercez, pofe. E ha, am vărt în geantul, e pe săr, e să ce-mi pofe. Mali? Bëte sahpër gjan, në të atëzë një shkëses në rësa, të që e gëres të mund në atë kukas, jes i shmeh kunim khilok në stazëm në zjamër. E dhe ima tam kari? E tu lakpër gjan dur me shti shka me ega zë fatë që që e në kanë e re pohën keli. Nara dhe gëshë gëllë janë minë asë do. Ora me të gëjnë amë sërë.